Fshatrat e jugut të Shqipërisë janë braktisur nga banorët. Kështu ndodhi edhe me dorëzën e Tepelenës. Prej 12 vitesh, këtu jeton e vetme familja e Kadri Dervishit. Në fshatin Dorz ka patur 28 familje. Po tashi me demokracin, fshati u shpërbër për arsye të këtu s'ka ujë, s'ka drita, s'ka xhande. Dhe gjithë populli e braktisi fshatin. Kadri u thot se fati i tyre është përcaktuar nga Babadero, një klerik bektashi, që ka jetuar 3 shekuj më parë, dhe në këtë vend për nder të tij ndodhet kjo teqe. Por ky fat për ta nuk është mallkim, por bekim i familjes Dervishi, që prej 11 brezash kujdeset për teqen. Ke jetuar në Memalia 25 vjet dhe u riktheve prapë në këtë fshat të largët. Pse? Për të shërbyer Babadero Dorzës. Babadero ai mblodhi një ditë na ditët, i dha provën, treq foli me kaunë gojë, nuk kam. Dhe u tha dy fjalë. Bigjoni o dorëzjota, 29-ta 3 shpis do bëni kurs. U bëndo njëherë 29? Nuk u bëndo, 28 shpis që ati dorëz. U tha dhe këtë fjalë, unë tha do të ndjek të gjithë dhe tha. Dhe këtu do gjelet një familje aji që do shërbej mua. Dhe sot në dorëz vetëm unë jam. Si pas Kadriu, teqja e Babaderos ka fuqi të kuroj njerëz. Kanë harë njerëz të lidhë militar dhe në mëngjes kanë ikë me këmë tyre. Kanë harë qifte, 90 vjetë, 15 vjetë, pa fëmijë dhe kanë lindur fëmijë. Unë sot ka dhënë 15 emra për shumë. Familja e Dervishit ka edhe shtëpi në qytetin e Vlorës, por më e reja e kësaj shtëpie, nusja nuk preferon të largohet nga fshati i humbur. Qëllimi ynë të gjithë bashk është mbajtja e teqes. Ne nuk jemi pa njerëz, ne kemi njerëz më shumë nga të gjithë nga çfarë mund të mendojmë. Pse? Sepse miqtë që ne na vijnë këtu janë të pafund, çdo ditë të vitit,